Ju përshëndes zonja e zotëri nga A2 sot, kjo është hapësira informative orës 14 këtu në A2 CNN. Jemi me titujt kryesor. Bulevardi Vlorë Skeli është nështruar 4 herë rikonstruksionit përgjatë këtyre 8 viteve, duke shtuar jo vetëm borxhin për taksapaguesit vlonjat, por edhe duke çuar dëm investime. Nuk ja del as Arlind Gjokutaj, vetëm 7 muaj pas marrjes së detyrës shkarkohet si drejtori i përgjithshëm i doganave. Mos realizimi i planit të të ardhurave mendohet jetë arsye e lëvizjes së tij dhe zëvendësohet nga Gjon Bardhi. Gjykata për krime të rënda rinisi procesin ndaj Bledar Jambellit dhe Kristaq Leci, të akuzuar për vrasjen e kryekomisar Artan Cukut, por ndërsa pritej ekstradimi nga drejtësia greke, vjen lajmi i lirimit të tyre. Nuk ka veto nga Franca që pengon antarësimin e Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian, por kërkohet modernizimi i procesit pranimit për vendet aspirante, kështu deklaron ambasadori i Francës në Serbi, sipas të cilit po kërkohet zhdërvjellësimi i procesit. Dhuna ndaj lojtarëve, shefi i sektorit garave në FSHF paralajmëron përjashtim për jetë për të gjithë trajnerët që ushtrojnë dhunë fizike apo verbale ndaj fëmijëve në ekipet e moshave. Projekte të pamenduara mirë dhe afat shkurtra kanë bërë që në 8 vitet e fundit bulevardi Vlorës të rikonstruktohet plot 4 herë, duke kushtuar miliarda lekë dhe duke rënduar taksapaguesit vlonjat për investime që nuk kanë lënë asnjë gjurmë në përmirësimin e jetesës së tyre, por që nga ana tjetër kanë shtuar borxhin. Bulevardi Vlorë Skeli është nështruar 4 herë rikonstruksionit në harkun kohor të 8 viteve të fundit. Thonë ndryshe, në 8 vite në këtë bulevard janë hedhur miliarda lekë në investime që nuk kanë rezistuar as 2 vjet, pasi janë prishur dhe zëvendësuar me investime të tjera. Saga e këtyre investimeve ka nisur që në vitin 2011, me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, për të vijuar më pas me investime të tjera deri tek projekti më i fundit i rilindjes, që nuk kanë bërë gjë tjetër, vetëm sa kanë rënduar në xhepat e taksapaguesve vlonjat. Dhe sot qytetarët vlonjat vazhdojnë të paguajnë ende kredin prej 430 milion lekësh, të marrë për rikonstruksionin që u krye në vitin 2011. Këtë fakt e pranon dhe kryetari i dhomës së tregtisë së Vlorës, sipas të cilit kjo është pasojë e investimeve të pamenduara mirë dhe afat shkurtra. Kjo që thonë ju është e vërtet, që në harkun kohor të paktën të 7-8 vjetëve të fundit, disa investime janë dhe ribërë. Kjo ka të bëjë me atë që investimet sot duhet të bëhen investime të qëndrueshme. Dhe kjo është ajo më e rëndësishmja, që të paktën minimumi të kenë një afat kohor prej 20 vjetësh, se në fund të fundit e paguan taksapaguesi, e paguan biznesi, dhe shpeshherë kjo ka qenë dhe problemi kryesor, që ne dëshirojmë që çdo lloj takse që paguajmë duhet ta dimë se ku vete, dhe transparenca nuk ka qenë në masën 100%. Nisur nga kjo eksperiencë abuzive me taksat e qytetarëve, kryetari i dhomës së tregtisë apelon që përpara zbatimit të projekteve dhe prishjes së objekteve, qytetarët dhe biznesi duhet të njihen me projektin. Është shumë e rëndësishme që qytetari, biznesi të njihet paraprakisht me projektin, sepse unë po shikoj që dhe presioni organizatave ndërkombëtare është tek transparenca, sepse ka ndodhur që bëhen dhe prishje që nuk kanë lidhje në atë zonë, dhe kjo është ajo që duhet vërtet një transparent paraprakisht për gjithë projektet. Rruga transballkanike është një prej projekteve ku u shembën objekte dhe u shpronsuan qytetar për të ndërtuar brezin e gjelbër përgjatë këtij aksi, gjelbrimi i cili edhe pas 3 vitesh nga ndërtimi i rrugës ende nuk ekziston. Vetëm 7 muaj pas marrjes së detyrës shkarkohet drejtori i përgjithshëm i doganave Arlind Gjokutaj. Mos realizimi i planit të të ardhurave mendohet se është arsye e lëvizjes së kreut të doganave, pasi deri më tani nuk bëhen të ditura shkaqe të tjera. Gjokutaj zvendësohet nga Gjon Bardhi, që deri më tani ka mbajtur pozicionin e zëvendës drejtorit në drejtorinë e përgjithshme të doganave. Treguesit fiskal të 9 mujorit publikuar nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë flasin për një mos realizim prej 4% të planit të të ardhurave nga doganat, ekuivalent kjo me një shumë prej 5 miliard lekësh, teksa nga taktimet të ardhurat e munguara në raport me planin 9 mujor ishin 2.2% apo 2.5 miliard lekë.
Prej një viti pezullim, gjykata për krimet e rënda rinisi procesin gjyqësor ndaj Bledaria Mbellit dhe Kristash Lecit. Ata akuzohen si porositësit e vrasjes së ish shefit të policisë së Vlorës Artan Cuku në vitin 2017. Prokurori i çështjes konfirmoi para gjykatës se të dyshuarit Mbelli dhe Leci, të arrestuar në Greqi me qëllim ekstradimi, janë liruar nga drejtësia e këtij vendi. Seanca e sotme u shtyp për mungesë të avokatit të pandeurit Mbelli. 105 kg kokainë u sekuestruan në Greqi, ndërsa në pranga ran 2 shqiptar dhe 1 kroat. Ministri grek për mbrojtjen e qytetarëve ka postuar një video të një operacioni policor. Sipas policisë greke, grupi kriminal operonte në zonat të ndryshme të Athinës dhe në një prej kontrolleve është zbuluar në një furr rreth 105 kg kokainë e pastër, si dhe gati 600.000 euro të fshehura në një apartament. Policia greke është duke vijuar operacionin për të zbuluar edhe anëtarë të tjerë të këtij rrjeti kriminal, si dhe linjën që ka përshkruar kokaina. Policia arrestoi në Durrës 30 vjeçarin Emiliano Mustafa në kuadër të operacionit ndërkombëtar të koduar transportuesit 2018, ndërkohë që në Itali u prangosën 2 shtetas italian, pjesë të njëjtit rrjet që trafikonte kanabis dhe heroin nga Shqipëria drejt Italisë. Aksionet për shkatërimin e këtij rrjeti kriminal kishin nisur që në vitin 2017, ndërsa i fundit u zhvillua vitin e kaluar. Policia italiane i ka sekuestruar këtij grupi kriminal me qindra kilogram drogë me vlerë 4 milion euro. Ndërkohë në Korçë u finalizua një operacion antidrog i koduar kamuflimi. Policia bëri me dije se nga goditja e këtij rasti të shpërndarjes së drograve të forta u proceduan 7 shtetas, 2 prej të cilëve të arrestuar në flagrancë. Ndër të tjera janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale një sasi e konsiderueshme me heroin, kokainë dhe kanabis, shumë aparash në lek dhe valutë, 2 automjete dhe 6 aparate celular. Kryeministri Rama u prit me ceremoni zyrtare nga homologu i tij në Itali, Giuseppe Conte. Pas takimit që 2 kryeministrat do të kenë së bashku, pritet një konferencë e përbashkët për shtyp. Vizita e kryeministrit tonë në Itali vjen pas asaj që Conte zhvilloi në vendin tonë, si dhe pas mbledhjes së Këshillit Evropian, që nuk solli një vendim pozitiv për çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Conte më herët e ka cilësuar një gabim historik këtë, ndërsa u shpreh pro hapjes së negociatave për të 2 vendet. Italia ka shprehur vazhdimisht mbështetje ndaj proceseve integruese të Shqipërisë, duke ofruar gjithashtu edhe ndihmën e saj. Kriza politike dhe zgjidhja e saj ishte në fokus të takimit që kreu i Partisë Demokratike Basha zhvilloi me drejtorin për Europën Qendrore dhe Lindore të Institutit Demokratik Amerikan, Robert Benjamin. Lulzim Basha këmbgul se zgjidhja kalon përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ndarja e politikës nga krimi është jetike për votën e lirë, ndava shqetësimin e opozitës për vonesat në ngritjen dhe funksionimin e strukturës posaçme antikorrupsion dhe byros kombëtare të timit dhe vendosmërinë e Partisë Demokratike dhe opozitës së bashkuar që pasuritë që ka vendi dhe potencialin e jashtëzakonshëm njerëzor t'i vëmë në të mirë të qytetarëve dhe jo në funksion të një grushti pushtetar është korruptuar dhe oligarkësh, shkruan Basha në Facebook pas këtij takimi. Vazhdojnë debatet në degën e Partisë Socialiste të Shkodrës pas emërimit të drejtorëve. Emërimi i drejtorëve ka qenë molla e sherrit edhe në takimin e dieshëm. Mes diskutimeve të forta, socialistët shkodrani janë ankuar se ndërkohë që atyre u kërkohet të bëjnë fushat, drejtorët katapultohen nga Tirana. Shkodra vijon të jetë dega më e zhurmshme e socialistëve, që me dyert të mbyllura vijojnë kryengritje ndaj qendrës. Katapultimi i drejtorëve nga Tirana ka qenë ndër pakënaqësitë kryesore edhe të takimit të zhvilluar mbrëmjen e të mërkurës, që është shoqëruar me debate të forta. Aty CNN mësoi se socialistët e Shkodrës kanë nënvizuar se prej kohësh ata vijojnë të injorohen nga selia qendrore. Sekretarit organizativ Arben Pëllumbi, që njëkohësisht është edhe koordinator për degën e Shkodrës, i është kërkuar llogari përse postet drejtuese në institucionet rajonale dhe lokale përcaktohen në Tiranë, ndërkohë që bazës shkodrane i kërkohet vetëm të bëjë fushatën dhe të mbledh vota. Në përfundim të këtij takimi, Pëllumbi i quajti këto debate si qef mbetje personale. Arsyeja bazë për të cilën neve të gjithë merremi me këtë punë është sepse ne besojmë që Partia Socialiste dhe qeveria e saj është ajo e cila bën më mirë shërbimin ndaj qytetarëve, por nuk përjashtohet mundësitë që individ të caktuar të kenë edhe probleme personale apo qef mbetje personale. Sekretari organizativ shpjegoi si po bëhet përzgjedhja e drejtuesve të rinj të institucioneve lokale në Shkodër. Ne kemi ngritur një grup
qytetarë të spikatur, ndoshta edhe një çik më gjerë se sa kaq, të cilët janë duke bërë propozimet e tyre për emra që ata mendojnë se mund të jenë përfaqësuesit më të mirë të qytetarëve të Shkodrës për të drejtuar institucionet, qofshin ato shtetërore, qofshin ato lokale. Ju duhet kuptoni dhe të mirë kuptoni që nuk është një proces i lehtë, se po të ishte i tillë bëheshe me një të rënd lapsi. Këto diskutime pritet që të vijojnë dhe para ditën e të premtes, kur kryeministri Rama ka thirrur mbledhjen e radhës të grupit të veriut me drejtuesit e qarqeve të Shkodrës, Lezhës, Dibrës dhe Kukësit. Ndryshe nga takimet e tjera të kësaj natyre të zhvilluara në lokalitetet të ndryshme të veriut, këtë herë Rama ka thirrur mbledhje në Selinë qendrore në Tiranë. Partia Demokratike ndërkohë kërkoi sërish kryeministrit Rama shkarkimin e kryebashkiakut të Vorrës, Agim Kajmaku. Ish deputeti Adhurata Çupi akuzoi kreun e qeverisë se ka qenë në dieni për çështjen Kajmaku. Edi Rama duhet ta kishte shkarkuar Agim Kajmakun që në momentin kur prokuroria verifikoi zyrtarisht se ai kishte shkelur ligjin e dekriminalizimit, duke fshehur krimin për cilin ishte arrestuar dhe ishte në kërkim në Greqi dhe në kërkim evropian deri pak kohë më parë. Duke mbajtur në detyrë një funksionar të lartë publik që shkel ligjin, që kryen vepra të rënda penale dhe mashtron qytetarët, Edi Rama tregon se antiligji është modeli i tij i qeverisjes. Gjatë gjithë kësaj kohe, Edi Rama ka qenë në mbrojtje të Agim Kajmakut, edhe pse e dinte se ai ishte subjekt i ligjit të dekriminalizimit. 3 javë më parë, Edi Rama e mbrojtja atë edhe publikisht, duke kandiduar persona me të kaluar kriminale, si në Shkodër, Vorë apo Vallën e Dejës. Edi Rama dëshmon se nuk ka ndërmend të marrë seriozisht plotësimin e 9 kushteve të Bundestagut, që është e vetmja rrugë për të hapur derën e mbyllur të Europës për të 4ën herë radhazi. Është shoqëruar me debate diskutimi në Komisionin e Ligjeve mbi shpalljen fest zyrtare të datës 21 janar në përkujtim të mbledhjes së Kongresit të Lushnjës në 21 janar të vitit 1920. Diskutimet mbi këtë propozim të opozitës u fokusuan në faturën financiare në rast të shtimit dhe të një tjetër feste kombëtare dhe rëndësisë historike të kësaj date. Janë 82.000 punonjës të administratës publike dhe rreth 30.000-40.000 punonjës të ndërmarrjeve shtetërore, cilët me ligj po bë festë zyrtare, do të jenë pushim, do të paguen pa punuar. Duam pushim apo duam që të marrë rëndësi? Rëndësia kombëtare të dashur kolegë, deputet të Lushnjës. Parlamenti ka 12 nuk është Historia nuk bëhet me populizma. Historia nuk bëhet me festa zyrtare. Forana financiare thash që është absurde të diskutohet që do bëjmë ditë feste zyrtare dhe këta 80.000 apo 120.000 që në nxorrit tani, e kupton, do të bëjnë pushim padrejtisht. Ne kërkojmë festë zyrtare. Jo me ditë pushimit. Mbajeni ditën e pushimit ju, nuk na intereson ditë pushimit. Ndoshta ka ardhur koha që Kuvendi i Shqipërisë, qeveria, Akademia e Shkencave, institutet e historisë, institutet e memorisë të vend, të ngrenë një grup pune dhe t'i shohim datat e festave kombëtare që kemi ne. Patjetër. Por edhe ti marrim një mendim dhe qeverisë për faturën financiare, pse jo? Nuk ka veto nga Franca që pengon antarësimin e Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian, por një modernizim të procesit të pranimit për vendet aspirante, deklaron ambasadori i Francës në Serbi, që sqaron se në këtë mënyrë antarësimi përshpejtohet dhe vendet kandidate marrin përfitimet e tyre. Franca nuk synon të vendos veton apo të krijojë një lloj partneriteti të privilegjuar me vendet e Ballkanit perëndimor, por mbështet antarësimin e plotë të tyre në Bashkimin Evropian. Deklarata vjen nga ambasadori i Francës në Serbi Jean-Louis Falconi, i cili përpiqet të shuajë zërat se Emmanuel Macron do të propozojë një alternativë tjetër ndaj integrimit të plotë. Nuk ka asnjë veto dhe asnjë partneritet të privilegjuar alternativ. Ka të bëjë me përmirësimin e procesit të zgjerimit. Franca është e angazhuar për antarësimin e plotë të Ballkanit perëndimor dhe Serbisë në BE. Në një intervistë 2 ditë më herët, Falconi shpjegon se ajo që Franca i kishte propozuar Këshillit Evropian ishte ideja e modernizimit të procesit të pranimit, duke u mundësuar vendeve kandidate të cilat kanë përmbushur kushtet në fushë të caktuara,
të shfrytëzojnë benefitet e tyre në vend që të presin për përfundimin e të gjithë procesit. Ai shpjegon se në këtë mënyrë procesi i ngadalshëm aktual i pranimit në BE do të bëjë më i shpejt, progresiv, por gjithashtu i kthyeshëm. Ideja është se kur një vend përfundon me negociatat në fushë të caktuara, do të mund të ulet në të njëjtën tryezë me shtetet anëtare dhe të marrë pjesë në politikbërje, por pa të drejtën e votës. Falconi kujton se Macron kishte qenë i qartë gjatë vizitës së tij në Serbi në muajin korrik, kur kishte konfirmuar premtimin se antarësimi i Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian do të realizohej. Hungaria nuk heq dorë nga flirtimi me Rusin pavarësisht kritikave të Brukselit. Gjatë takimit me Vladimir Putin në Budapest, presidenti Viktor Orban tha se angazhimet ndaj Bashkimit Evropian nuk përjashtonin bashkëpunimin me Moskën. Prej kohësh Rusia dhe Hungaria kanë shumë gjëra për t'i thënë njëra tjetrës, ndajnë interesa të mëdha ekonomike dhe tregtare, si për programin bërthamor civil ashtu edhe çështje të tjera infrastrukturore. Por kryeministri euroskeptik hungarez Viktor Orban dëshiron të shndërrojë vendin e tij në një fuqi rajonale dhe për këtë ka nevojë për mbështetjen e Rusisë, duke mbetur njëkohësisht besnik i perëndimit. Mesazhin e përcolli qartë pas takimit me presidentin rus Vladimir Putin në Hungari. Natyrisht që Hungaria mbetet në NATO dhe Bashkimin Evropian, por kjo nuk nënkupton se duhet të heqim dorë nga një lloj bashkëpunimi politik me Rusin, tani e në të ardhmen. Budapesti synon të marrë rolin e ndërmjetësuesit në Këshillin Evropian, me shpresën se, për shembull, do të arrijë të heqë sanksionet e vendosura ndaj Rusisë për Krimen. Putin u tregua i përmbajtur në deklaratat e tij. Folëm për çështje ndërkombëtare dhe rajonale, e gjithashtu se si të normalizojmë marrëdhëniet mes Rusisë dhe Bashkimit Evropian. Folëm edhe për një zgjidhje të mundshme të konfliktit në Ukrainë. Hera e fundit që presidenti rus ka vizituar Budapestin ishte në 2017, pas mbështetjes që numri 1 i Kremlinit i ofroi separatistëve në Krime dhe aneksimit të rajonit në 2014. Takimet e rregullta të Putinit me krerët europian u ralluan ndjeshëm, përveç se me kryeministrin hungarez. Opozitarët e akuzojnë Orban se po destabilizon Unionin. Një Halloween historike në Washington, ndërsa dhoma e përfaqësuesve bë gati të votojë rezolutën që formalizon rregullat e hetimit kundër Donald Trump. Votimi i rezolutës konsiderohet si testi i parë zyrtar lidhur me mbështetjen ndaj hetimit kundër Trump në dhomën e përfaqësuesve të kontrolluar nga demokratët. Presidenti Donald Trump shpreh besimin tek partia e tij dhe shkruan në Twitter se republikanët janë të bashkuar kundër gjepurës së impeachment. Mbështetësit e tij thonë se demokratët nuk janë treguar të drejtë. Ndryshe nga hetimet mbi ish-presidentët Clinton dhe Nixon, ata i mohuan Trumpit të drejtat bazike dhe kanë lënë jashtë procesit avokatin e tij. Kritikët e presidentit nuk janë dakord dhe thonë se Trump gjendet në një situatë të tillë për shkak të sjelljeve jo etike, përfshirë telefonatën me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky në muajin korrik, ku i kërkoi këtij të fundit të hetonte Joe Biden dhe djalin e tij Hunter. Banori aktual i Shtëpisë së Bardhë mendon se mund të bëjë ç'të dojë, por nuk është kështu. Më herët gjatë javës demokratët në dhomën e përfaqësuesve publikuan rezolutën prej 8 faqesh, e cila përcakton një proces prej 2 fazash për hetimet ndaj Trump. Në të parën, Komisioni i Inteligjencës në dhomën e përfaqësuesve do të vazhdojë hetimet dhe do të mbajë seanca publike. Në fazën e dytë, një raport publik mbi gjetjet e hetimeve do t'i dërgohet Komisionit të Drejtësisë, i cili do të zhvillojë procedurat e veta. Avokatët e Trump do të lejohen të marrin pjesë vetëm në fazën e dytë. Ushtria amerikane publikoi pamjet e para të ofensivës në veri të Sirisë, e cila rezultoi edhe me vdekjen e liderit e ISIS al-Baghdadi. Në video, forcat amerikane në terren shihen të kësaqëllojnë kundër militantëve, ndërsa helikopterët i afrohen kompleksit ku fshihej terroristi. Pentagoni publikon video dhe imazhet e deklasifikuara të operacionit 2 orësh në Sirinë Veriore, që rezultoi me vdekjen e liderit të ISIS Abu Bakr al-Baghdadi. Në xhirimet e realizuara nga një dron, forcat amerikane në terren shfaqen të kësaqëllojnë me armë zjarri nga pozicione të ndryshme, ndërsa helikopterët i afrohen zonës. Në video tregojnë gjithashtu komandot që i afrohen kompleksit ku gjendej al-Baghdadi dhe sulmet ajrore të avionëve F-15 dhe dronëve MQ-9 për hedhje në erë të godinës pas boshatisjes së saj.
Generali Kenneth McKenzie i Komandës Qendrore Amerikane tha se ADN-ja e përdorur për të konfirmuar identitetin e al-Baghdadit ishte marrë nga kampion të mbledhur gjatë burgosjes së tij në kampin Buka në Irak. Por McKenzie u tha gazetarëve se nuk mund të konfirmonte nëse krye terroristi, po qante në momentet e fundit të jetës, ashtu siç pretendon presidenti Donald Trump. Ai u zvarrit në një vrim me 2 fëmijë të vegjël dhe hodhi veten në erë. Nuk jam në gjendje të konfirmoj asgjë tjetër në lidhje me sekondat e tij të fundit. Fillimisht u tha se lideri i Shtetit Islamik ishte vetvrarë bashkë me 3 fëmijë, por sipas generalit me të kishin qenë vetëm 2, nën moshën 12 vjeçare. McKenzie zbuloi gjithashtu se al-Baghdadi mund të ketë qelluar nga tuneli forcat amerikane, ndërsa theksoi se forcat demokratike siriane të drejtuara nga kurdët kishin ofruar informacione të rëndësishme. Numri 1 i Komandës Qendrore tha se në operacion ishte përfshirë vetëm personeli amerikan. Të paktën 73 persona humbën jetën dhe mbi 40 të tjerë u plagosën në Pakistan pasi një tren u përfshi nga flakët. Autoritetet bën me dije se zjarri u shkaktua si pasojë e shpërthimit të një bombole gazi që po përdorej nga një pasagjer për të gatuar. Treni gjendej mes qyteteve të Karachit dhe Rawalpindit, kur flakët u përhapën në të paktën 3 prej vagonave të tij. Sipas zyrtarëve të cituar nga mediat lokale, shumë pasagjerë kishin humbur jetën ndërsa përpiqeshin të hidheshin nga treni për të shpëtuar flakëve. Bilanci përfundimtar i viktimave ndërkohë pritet të jetë edhe më i lartë. Nduhet Arazi, ish trajneri që vitën parë dhunoi në mënyrë skandaloze futbollistët e mitur të Laçit, nuk ishte i pajisur me licencën e nevojshme për të ushtruar profesionin. Shefi i sektorit të garave në Federatën e Futbollit, Lucien Nurishmi, konfirmoi për A2 se në raste të tilla të dhunës fizike dhe verbale ndaj fëmijëve, trajnerët do të përjashtohen përjetër dhe nuk do të lejohen ta ushtrojnë profesionin në asnjë nivel të futbollit. Po ti, a mirë je dhe ti? Vërto, mate, po ti, ku je? Ata bën 2 gole, kanë bërë për fajtan. Po ti. Pamje trondit se të dhunës ndaj futbollistëve të mitur të Laçit kanë sjell reagimin e Federatës Shqiptare të Futbollit. Ju jeni pisa, diku thon pi 2 gole ty ti kanë bërë, të 2. Njëri edhe tjetrin të 2. Video është e përpara 3 vjetëve, por sipas verifikimeve për ish trajnerin Nduhet Arazi, ai nuk rezulton me licencën e nevojshme për të drejtuar një skuadër futbolli. Sipas shefit të garave Lucien Nurishmi, ai i ekipit të 17 vjeçarëve Kurbinas është rasti i pari dokumentuar i dhunës fizike dhe verbale ndaj sportistëve të mitur. Këtë rast ne kemi verifikuar dhe nuk rezulton që ky trajner të jetë i regjistruar ose i federuar me klubin e futbollit të Laçit, të paktën 3 sezonet e fundit. Gjithashtu, nga verifikime dhe me sektorin e edukimit në federat, ky trajner pra nuk rezulton që të jetë i licencuar ose të ketë atë lejen për të ushtruar profesionin e trajnerit nga Federata Shqiptare e Futbollit. A ka patur edhe raste të tjera denoncimet në federatë të raste të ngjashme dhune? Deri në këto momente që flasim, pra ky është rasti i parë ose video e parë që ne shikojmë që një trajner të ushtroj presion ose dhunë ndaj lojtarëve të tij. Ngjarja skandaloze e viteve të kaluara shërben si këmban alarmi për prindrit dhe fëmijët, por edhe për trajnerët, për të cilët minimumi i dënimit në raste të tilla do të jetë përjashtimi përjetër nga e drejta për të ushtruar profesionin. Kur ka raste të dhunimit ose të poshtrimit të fëmijëve, që këta trajner do të jenë pjesë e komisioneve disiplinore të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe gjithashtu i hiqet edhe drejta për të marrë ose për të drejtuar një skuadër futbollit në gjithë territorin e Shqipërisë. Pra Federata Shqiptare e Futbollit, në rast se verifikojnë që këto raste janë të vërteta, i heq të drejtën e trajnimit. Me këto informacione kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative. Përpara se të ndahemi, ju kujtoj se gjithnjë faqen tonë të internetit në a2cnn.com do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë mirupafshim.